Ja ku është një model fletë votimi, si do të ishte? Si do të ishte diçka e tillë? Pra do të kishim listën e partive këtu dhe një pjesë me numra që do i korespondonte numrit të kandidatit në listën emrore që ka partia të publikuar. Ky është modeli që ka Kosova. Ka dhe zgjidhje të tjera. Është ky një nga modelet që propozon opozita jashtë parlamentare se si mund të jetë fleta e votimit nëse pranohen propozimet e saj nga Këshilli Politik për të hapur listat 100% dhe duke ruajtur koalicionet parazgjedhore. Sipas përfaqësuesit të Partisë Demokratike në Këshillin Politik Oerd Bylukbashit, shembulli i marrë nga fleta e votimit që aplikohet në Kosovë tregon që nuk ka asnjë pengesë për zbatimin e listave të hapura 100% dhe koalicioneve parazgjedhore, ndryshe nga sa pretendon majoranca. Koalicionet dhe listat e hapura ekzistojnë, mund të funksionojnë pa asnjë problem me njëra tjetrën. Koalicioni që përdorim ne sot, ta kemi qartë, është një formë liste e hapur për partit politik. Ku zgjedhësi përcakton ai me votën e tij fuqin e se cilës parti. Pra për çdo parti janë zgjedhësit që të thonë se sa vlen partia. Është e njëjta gjë që po përpiqemi të bëjmë me këtë propozim, që me listat hapura të kandidatve të jenë zgjedhësit që përcaktojnë me votën e tyre sa vlen se cili kandidat, ai që do marrë mandatin në parlament. Për sekretarin e përgjithshëm të Selis Blu, Gazmend Bardhi, propozimi një ditë më parë i opozitës së bashkuar nxorri zbuluar kryeministrin. Ramës i ka ikur gjua dhe akoma nuk e ka pranuar hapjen e listave për cilat ka disa ditë që cicëron si bilbil. Ai tani doli zbuluar para çdo qytetari, para gjithëve ju të dashur qytetar, para partnerëve ndërkombëtar si mashtrues dhe frikacaku më i madh në vend. Tani e shohin gjithë se edhe hapja e listave për Edi Ramën ishte lojë vetëm që të ndryshoj kushtetutën dhe të ndaloj koalicionet duke dëmtuar koalicionin opozitar. Bardhi shpjegoi pse opozita ka ndryshuar qëndrim për listat e hapura, kur deri dje propozonte vetëm referendumin si zgjidhje. Së pari nuk ka asnjë ndryshim qëndrimi nga ana e Partisë Demokratike. Ne edhe e opozitës bashkuar. Ne kemi qenë gjithmonë të hapur për të ulur dhe për të diskutuar gjithë në një proces gjithë përfshirës, transparent me qytetarët, çdo çështje që ka lidhje me zgjedhjet, pa përjashtuar edhe çështjen që jemi duke trajtuar në këtë moment. Sigurisht që ndryshimet kushtetuese, veçanërisht kur prekin zgjedhjet, në vlerësimin ton do duhet kalojnë nëpërmjet referendumit. Me apo pa listat e hapura, me apo pa modelin e Kosovës të fletës së votimit, Bardhi tha se kjo çështje zgjidhet vetëm me vullnet politik, pasi ekspertët mund të gjejnë modelin e duhur për të patur një fletë votimi që përmbush të gjitha pritshmëritë e palëve.